ndërkohë ndjekim çfarë ka thënë vetëm pak sekonda më parë drejtori i shërbimit zjarr fikës në Lezhë Arben Cara. E fundit që nga dita e djeshme kemi pasur një zjarr me përmasa shumë të mëdha, që cilin dhe ju e keni parë ku kemi angazhuar disa kapacitetet MZSH-s nga disa bashki të vendit. Berati, Firi, Lushnja, Vaudes, Shkodra, Kurbini, Mirdita dhe disa bashki tjera ku në total kanë qenë rreth 20 ato mjete zjarr fikse, rreth 80 forca operacionale të MZSH-s, forca nga KMC-ja, 2 ato mjete zjarr fikse nga Agjencia Kombëtare Mbrojtjes Civile, por edhe agjenci të tjera licitatuese siç janë ADZM-ja, Drejtoria e Pyjeve, pra Bashkia e Lezhës me vullnetarët e saj ku në 24 orët e fundit kanë punuar intensivisht për të vënë në kontroll le të themi vatrën e zjarrit që aktualisht vazhdon të jetë aktive. Krahasimisht me orët e natës që ka qenë një gjendje relativisht shumë e vështirë, si mund të flasim? Ka një ulje të intensitetit të flakëve? Absolutisht, duke pasur parasysh mbrëmjen e djeshme, kemi një ulje të tempit të vatrës zjarrit, por era e furishme ka bërë që na e vështirësoj punën duke përhapur disa vatra një herësh, gjë të cilën të gjithë zjarrfiksit dhe automjetet zjarrfikse i kemi shpërndarë në disa vende ku është paraqitur dhe nevoja për të mbrojtur dhe banesat që ndodhen përreth, por jo vetëm edhe komplekse turistike ku në këtë sezon janë të mbushura plot me turistë. Sa rrezikohen banesat, resortet, të gjitha pjesët ndërtimore që janë në afërsi dhe a ka banor që janë të evakuar dhe nuk lejohen? Zjarri i mbrëmshëm ka rrezikuar seriozisht edhe banesat dhe komplekset turistike, por ndërhyrja e shërbimit zjarr fiks ka bërë që deri tani mos të preket asnjë banesë, as resorte turistike, por evakuimi i banorëve dhe i turistëve ka qenë i domosdoshëm ku policia e shtetit ka bërë gjën e duhur duke i larguar deri në një moment të dytë kur ne të sigurohemi që nuk do të ketë probleme për sa i përket vatrës zjarrit, pasi e përmenda edhe më parë era e fuqishme bën që në shumë pak sekonda të përhap disa vatra zjarri në një moment, në një minut mund të kemi qoftë edhe 10 vatra zjarri, jemi përballur me ta gjë të cilën e ka vështirësuar punën e zjarrfikse. Banesa ose objekte të tjera që janë prekur nga zjarri apo jo? Deri tani nuk kemi asnjë banesë, asnjë objekt të prekur nga zjarri, pra të gjitha janë mbrojtur nga shërbimi zjarrfikse dhe organizata të tjera licitatuese që po punojnë për shuarjen e flakëve në këto 24 orë. Drejtor, përveç forcave tuaja që mi përmendët pak më pasur ndonjë iniciativë nga banorët e zonës për të ardhur në ndihmë ose komentare? Banorët e zonës ne janë paraqitur, nuk është se janë angazhuar për shuarjen e flakëve, pasi zjarri ka qenë me të vërtetë i fuqishëm dhe kërkon dhe disa specifikat veçanta, kërkon uniforma, pajisje speciale, gjë të cilën neve jemi mjaftuar edhe qoftë edhe me një shishe uje, se diçka që ata na kanë afruar në këtë rast, por ajo çfarë është e rëndësishme është që ata kanë bashkëpunuar edhe për t'u evakuuar, nuk na kanë dhënë probleme për t'u shpërngulur nga shtëpitë e tyre, qoftë në asnjë moment, pasi edhe kjo është diçka që në shumicën e rasteve e hasim në disa vende. Ne në fakt lëvizëm edhe poshtë në pjesën atër andaj që kishte situatë. Në momentet që flasim, sa pika janë të përqendruara që ka situatë vështirë dhe po punohet nga zjarrfikse? Deri pak më parë kemi parë që ka përqendruar edhe helikopteri goxha herë duke ndihmuar me flakët. Pa tjetër, helikopteri ka fluturuar para ditët që nga ora 7 e mëngjesit, ka kone vetë të fluturimit, ka kone vetë mbushjes me karburant, sot ka fluturuar 2 herë, ka bërë një punë shumë të madhe në lokalizimin e vatrës zjarrit. Përsa i përket vështërsive që ne hasim, kuptohet, terreni është shumë i vështirë dhe në çdo moment, çdo pikë zjarri ku ne punojmë, le të themi është e vështirë për shërbimin e zjarr fiks, pasi terreni thyrë e vështirëson gjithmonë situatën, bimësia, pishat, densia e gjithti, i platacioni me pyje e bën shumë të vështirë ndërhyrjen nga shërbimi zjarr fiks, pasi flakët shpeshherë kalojnë nga 30-40 metra lartësi. A është kjo një zjarrvënje e qëllimshme? Derim tani nuk kemi ndonjë person ndaluar ose të dyshuar për zjarr të qëllimshëm, paktën për zjarrin e Shëngjinit. Pa tjetër që policia po punon për të identifikuar nëse ka dorë njeriu në këtë rast, por mund të them me bindje që në 24 orët e fundit në gjithë Shqipërinë kemi pasur rreth 30 vatra zjarri dhe pjesa më e madhe janë nga dora e njeriu,
me apo pa qëllim këto vatra zjarri janë të dënueshme, kodi penal i dënon ashpërsisht, duke filluar nga 2 deri në 3, 3 deri në 5, 5 deri në 15 vjet e qelirie dhe siguroj ju siguroj për këtë që në bashkëpunim me policinë, me prokurorinë do të jemi shumë të ashpër në dënimin e kujdo gjithë secilit që do të identifikohet si autori një zjarrvënie të qëllimshme, pasi jo vetëm dëmi ekonomik që po i shkaktohet vendit, por edhe kapacitetet logjistike, njerëzore që po strapacohen në gjithë territorin e Shqipërisë 24/24 kanë një kosto shumë të madhe për shërbimin zjarfiks dhe për vetë qeverisjen lokale dhe ato qendrore. Të cara edhe një pyetje, do t'ju nevojitej më shumë ndihmë nëpërmjet helikopterëve apo edhe automjeteve të tjera zjarfikse apo mund ta mbajnë në kontroll këto që janë aktualisht? Mendojmë që me këto automjete zjarfikse që ne kemi, vatrën e zjarrit do t'i mbajmë në kontroll ashtu siç dhe i kemi mbajtur, por e përmenda edhe më parë nëse do duhet që ne të kërkojmë ndihmë nga mekanizmi evropian, patjetër që Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile është e gatshme të bëjë kërkesën dhe të ofrohet ndihma nga Brukseli, nga vendet fqinje që e kanë edhe detyrim ligjor që të na ofrohen për të na ndihmuar ashtu siç e kundërta neve mund t'u ofrohemi në një rast të tillë. Kjo situatë vjen që prej ditës së shtunë në malin e Shëngjinit dhe vetëm ditën e djeshme ka patur ndërhyrje nga ajri, duke ditur që edhe terreni ka qenë mjaft i vështirë. A është ndoshta neglizhuar sadopak situata nëse do të kishte patur ndërhyrje më përpara, nuk do të ishim në këtë fazë ku jemi sot? Nuk mendoj të ketë pasur një neglizhencë nga institucionet, pasi helikopteri nuk operon vetëm në malin e Shëngjinit, por po operon në gjithë Republikën e Shqipërisë aty ku shikohet e nevojshme për ndërhyrje. Pra, i bëhet një vlerësim situatës dhe ndërhyjet aty ku duhet për ndërhyrje. Kur ishte e nevojshme për ndërhyrje në Shëngjin, helikopteri në është përgjigjur dhe ka ardhur edhe ka bërë punë me ti. Drejtori, kur flasim për helikopteri, kemi fjalën për një helikopter që është në ndihmë të forcave zjarfikse apo janë dy? Atëherë unë jam drejtori i përgjithshëm i shërbimit zjarfiks, mund flas vetëm për shërbimin zjarfiks dhe kapacitetet logjistike që mbaj shërbimin zjarfiks. Për këtë mund të pyesni institucionet për kasë se sa helikopter kanë dhe sa do na vjen në dispozicion në rastet kur ne kemi nevojë. A keni ju një apel për gjithë qytetarët që tregojnë kujdesshëm gjatë kësaj periudhe në rast se ndeshen me një situatë të tillë edhe për ata të cilët në fakt më herët nga ana policisë janë bërë dije se kanë qenë edhe personat përgjegjës për zjarrvënie? Patjetër që kemi një apel, po e ripërsërisim apelin, e kemi përsëritur disa herë në media apelin që të na bashkohen në këto ditë vështira, në këto ditë përvoluese, duke e para ajo çfarë unë do kërkoja është që gjithë ata qytetarë, fshatar le të themi, kryesisht që merren me pastrimin e parcelave të tyre, neve përveç ligjit ne kemi nxjerrë edhe një VKM ku rregullon pra se mënyrën se si ata duhet bëjnë një pastrim, si duhet bëjnë një djegje të gjithë parceleve të tyre. Neve nëse ata do duan që të vërtet të bëjnë një punë për pastrimin e parceleve të tyre, na bëjnë një kërkesë dhe do t'ju gjendemi në çdo moment në mënyrë që zjarret mos precipitojnë dhe të kalojnë për masa, si që dhe tashmë i kemi evidente dhe po na krijojnë probleme gjithashtu më parë.